Mirë, shkojmë te, ka nisur mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ne do të shkojmë me kolegen Katerina Hysenllari, e cila do të na përcjellë kështu detaje që na vijnë nga aty. Katerina, mirëmbrëma. Çfarë zhvillimesh na vijnë? Çfarë është duke u diskutuar në këtë mbledhje mbrëmjen e sotme? Mirëmbrëma si Klajda, në fakt mbledhja e cila po zhvillohet ditën e sotme ka debate, duhet thënë, brenda kësaj mbledhje, duke qenë se ka qenë një deklaratë e Bashës ajo që e ka nxitur këtë debat, duke qenë se ai është shprehur se nuk ka humbur asnjë garë, por i kanë vjedhur, duke bërë kështu zotin Sula, i cili shprehet se kjo nuk është një zgjidhje, pra kjo përgjigje e zotit Basha nuk është zgjidhje dhe realisht duhet mbajtur një përgjegjësi në lidhje me humbjen në 6 bashki të Partisë Demokratike. Nga ana tjetër, Ferdinand Xhaferi, i cili është shprehur se ai është më i vjetri dhe se nuk mund ta pranojë këtë lloj deklarate të zotit Basha, duke kërkuar kështu largimin e tij si kryetar. Ndërkohë edhe Ida Dhodri ka kërkuar gjithashtu zgjedhjet në këtë parti. Nga ana tjetër, zoti Basha shprehur gjithashtu se zgjedhjet e 6 marsit kanë qenë një kurth pas 8 janarit dhe kanë qenë të detyruar që të marrin pjesë në këto zgjedhje. E qartë, Katerina, sigurisht nëse presim ndoshta deklarata pas përfundimit kështu edhe të mbledhjes, por edhe reagime që mund të vinë, do të rilidhemi sërish së bashku. Faleminderit për detajet e përcjella deri në këtë moment. Faleminderit, Ciklajda.